Mirë, më vjen mirë. Kemi në zemrën e Dukës. Patriot. Kemi në zemrën muzeale të qytetit Beratit. Kemi një diversitet të shkëmbuna. Kemi dyqane suvenirës, kemi artëndarë, kemi bare, kemi lokale. Është një zonë që është super frekuentuar edhe për vetë vendolljes që kanë qytetin e Beratit dhe ne mezi presim që ecëm pak. Do rritet sepse do lehtësojmë sezonin turistik tani për vaksinat. Dhe me hapjen me shpresën e mirë që ose fushat e vaksinimit e ecën, kjo është një zonë që këtu fitet vetëm gjuhë. Gjatë gjithë kohës. Prandaj dhe fushat e vaksinimit që gjitha që njësa mbaruhet është dietike për hecurin normal e gjitha bizneset dhe aqë më shumë zhvillimi qytetit Beratit. Gjithë supermarketet janë kuptohet të përballur me një sfidë jo të lehtë gjatë ditëve të fundit, por i kanë drejtuar me kurajë, karakter. Tu kemi një pjesë që është duke u punuar tani, si shikoni, është duke u zhvilluar një bujtinë e re, lagjën muzeale të Mangalemit. Mirë. Mirë. Çfarë bëri? E vetmja mënyrë që transportohen në Hajde çka. Do të vinë të kushtojmë. Merë me vetë. Jeni mushkën atë. Iku. Ai, mirë, faleminderit. Çfarë? Mirë. Alhamdulillah të Zotit, që ti jesh ti, ti jemi edhe ne mirë. Tu je ti mirë, edhe popli përpara vet. Tani tu çështja është kjo. Po da. Ja i para, ja i dyti. Kë zgjidhni ju? E shikoni nga ngjyra? E pyesni me kë je? Jo more. Parën dhe e si për para, të dytin lërinin brava. Ju e nga kuar, a i që bosh. Po pra po, a i dytin ishte bosh. Gjithë Mangalemi ka një transformim rëjësor. Këto janë vazhdimi punimeve që bëjmë vetë si për marsit. Në një... Një të be, për që shini. Një falimderit. Falimderit. Që shkon puna? Falimderit mirë, mirë. Do shkoj dhe për mirë, se tani sezonin do e liroj me vaksinat. Rofshit. Hajde. Kështë një hotel dhe i sa do rinovuar në qytet.